ish zëvëndës kryeministri dhe deputet në kuvend Erjon Braçe i vetmi zë opozitar në Partinë Socialiste. Me anë të një video mesazhi në rrjetet sociale, ka reaguar në lidhje me rrëzimin e amendamentit të tij që propozoi në kuvend. Sipas Braçes, që prej muaj qershor propozimi është bllokuar në mënyrë të palishme jashtë çdo procedure nga kryetari i grupit parlamentar i Partisë Socialiste, Tauland Balla. Ky këtu është amendimi për lotët shtetëzën, për cilat unë kërkova që në momentin e importit të përjashtohen nga TVSH-ja dhe nga një garanci idiote që aplikohet në dogan. E pa jetë në shkurtër, u votua kundër, falj, pa dijes, pa dituris, ligësis, cmirës, që gëllon në mes atyre që kanë dorë të marrin vendime, kur bëhet fjalë për njerëzit e zakonshëm, për prodhuesit. Ndërkohë që ky tjetri këtu është një ligj i tërë, përmes të cilit i propozoi kuvendit të vendosë një afat për të gjithë grumbulluesit e produkteve bujqësore e bilektorare për të paguar bujqin. Erjon Braçe gjithnjë ka qenë dakord për të mbështetur bujqit, por qeveria që kur e largua nga zëvendës kryeministër nuk e ka mbështetur më. 50 ditë është afati që i kanë propozuar kuvendit. Kanë që në muajin qershor që mbahet peng, mbahet në kuvend dhe nuk shqyrtohet. 5 javë të shkuara ishte në kalendarin e punës së kuvendit, të Komisionit Ekonomisë dhe Komisionit Lëndarive Produse, cilat duhet ta kishin shqyrtuar, të thoshin nëse janë pro apo nëse janë kundër. Është bllokuar. E ka bllokuar kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste. Dhe e dini pse? Sepse ka zbuluar që unë jam kundër qeverisë së Partisë Socialiste dhe ky ligj bie ndesh me politikat e qeverisë së Partisë Socialiste. Po si ka mundësi të kërkosh që buqit të marrin paratë e mallit të tyre dorëzuar tek grumbulluesit, tek përpunuesit që ka kundër qeverisë, të vendosësh detyrimin për një faturë fiskale ligjore e përmes saj kërkosh që brenda 50 ditësh ajo të shlyhet. Sot, kur borxhet e grumbulluesve ndaj bujqve kanë arritur miliona euro, e që kanë një afat që shkon për te i 6 muajve, shkon deri në 1 vit edhe për te i 1 viti, para që nuk paguhen, që nga kundër Partisë Socialiste, qeverisë së saj, ka një problem shumë të madh në këtë vend, dhe problemi i madh është me klientelizmin. Unë kam zgjedhur të jem me bujqit, jo me tregtarët.